ora 2 vjetës, është e pa imaginuar se ndryshimi që është ndodhur këtu. E vetmja memorie e vetë janë ende ato që gjenden në kodrën në Dubai, të cilat janë kapsuluar gjithë mbetjet ekzistuese që kanë qenë në fushë, pra gjithë disa kusot janë fushë ato është depozituar atje. Së bashkë me mbetjet e fusha sportu, kemi ambjen dhe shërbimi. Në të faqen që sot vetë në përbeti, do të nëndërtojt një mur 38 metra i lartë që do të shërbim për sportin e ngjitjes. Do të jetë një ndër më të rëndësishme në Ballkan për nga dimensioni. Nga ana tjetër, është një janë ndjellu dhe 1.35 metra, do të një të parë. Bashkë me investimet e tjera të rëndësishme në zonën në Porto Romanës, në zonën e spitalës, kjo do të atje të rësoj e tërësisht jetën e banorëve të kësaj zonë. Investimi është kryer nga qeveria shqiptare në drejtën. Me përfundim në punimeve, nëse do të marrim dorëzim objektin, do të jetë në funksion të jo vetëm qytetarëve të Durrësit, pa tjetër dhe njësitë administrative, po do të dorëzim dhe nga qytetet të tjera për nga kompleksiteti i sporteve që do të punohen këtu. Superfaqa totale është rreth 16 hektar. Përveç kësaj që ne shohim ka edhe punime, do të ketë një pedonale kryesore. Falënderoj, ju jeni të gjithë si për çfarë. Okej. Ja, ju jam në mënyrë. Veterinat bicikluara në gjithë këtë zonë. Kjo kokra këtu do ketë biplajnin, që do jetë një që do lidhet me murin prej betonit të muar, që do bëhet në zonën e kapsulimit në, dhe edhe të këtë do ketë tavo që do ketë rëshkizën. Murin shka një 28 metrë dhe do ketë të volume që janë lëvizur, kanë qenë rrëtë 120.000 metrë kubë beti urbane që janë lëvizur dhe janë kapsituar të tërë. Kisa aty është kisa sportive, kisa jave, është shqipë të perspektive, kisa aty. Kjo si ndërtes mraba... Ndërtesa po, aty janë dhomat e shveqës, ka një bar, restorant, ka dhe një city pavilioni ku do vinë që të tartë për city të të përgjurë. Janë dy kusha tenisi, tre kusha basketboli, një kush futbolli, mini kvarteto, si dhe vende ku do lozim domino, sha, ping pong, tavolina ping pong, të përra. Kurse këtu do keni një zonë, do jetë të top që i botanik, të të jenë të mblishtë. Në të ndërmje kësaj kodrë dhe muri, do ketë një zonë të top që i botanik. Tu është gjithë kjo tash që do jetë murë, komplet. A tje ku janë pilotat, do jetë muri për të nërme, 28 metra. Muri për gjithë njëtë. Në rrëve gjarkë, do në skatëruar dhe të jetë në nasë, dhe të jetë në shëtitje dhe të që pjesë. Elemente kreative.
Ne jemi në një tretë në ekipimit, po ata të kanë 1205 lartë dhe 2400 tentë ulta. Ti do mbjellim kontakt. Gjendja ka qenë ajo. Nuk ka asnjë lloj ndarje. Mbaron dhe rruga tani. Pjesa e vazhdimit, që të dhe rruga dhe punizohet shumë një gjithë prapë. Prapë gjithë akses. Besoj që kjo është akoma deri dhe për pak kohë të shkuar dhe është fiks vendi ku mund të shpjegohet shumë thjesht pse ne na duhet të ndalim. Për të mbaruar punën, që përndryshe s'ka shans të mbaroj, përkundrazi rrezikon të shkojë dhe me gjitha, sepse ishte da me dekada tëra për zonë, si një zonë të nëse dhe ka asë një shans që të kthehet me një mendje tjetër. Sepse po të kishtë një mendje tjetër, do të kishtë një zika shikoni të konstatoni që ka një të gjithë, po s'ka. Dhe faktë të kishtë që zemë një gjendë e një teritori që kemi parku fotovoltaik. Dje u mbaroi gara dhe faktikisht kompani, super kompani. Ja, do të filloj investimin atje për 100 megawatt të tjera, energji diellore. Kemi lagjen e re të ndërtimit. Ka filluar puna për infrastrukturën dhe do të mbrohen apartamentet dhe gjithë infrastruktura sociale, shkollë, shkollë, qendë, qendë shëndetësore, ofise shtetërore. Një model kompleks tjetër, sepse do të ishte kemi zonën ekonomike plus në fund zonën ekonomike plus në fund portin e ri tretare të Rusit, ku do të bëjë sposhtimin e aktivitetit komercial nga zemra e qytetit jashtë qytetit, duke i rrimë si zemrë qytetit që të bëhet një mjedis turistik që do tjetë një motor i madhe ekonomia për gjusit dhe për gjusit. Ky është një vizion që të bëhet realitet në pasat dhe që kërkon sigurisht atë kohët në rëshve që të materializohet i gjusit dhe për këtë jemi ne këtu dhe kjo është ajo që ne i themi gjithë dursakve. Është koha për të quar Durrësin në një nivel tjetër, janë hedhur bazat, është ngritur kabinaja, tani duhet të ndërtojmë të gjitha sistemet që të kthejnë Durrësin në një shtëpi që jetë kënaqëri për fëmijët e qytetit dhe që largimi nga shtëpia të mos jetë zgjedhje e detyruar, por të jetë një alternativë që dikush e zgjedh se është një kohë të hapur edhe nuk do mbyllë në prapë si kohën e Evropës. Ama se cili të ketë këtu zgjedhje, pra e armia të ketë këtu. Sigurisht se do vinë të do në tru, do ama e armia të këtu. Dhe me këtë investim, e zhëtë të gjithje, të gjithje shumë në të zhe po një problem në të kashëm që e bëri Rusin e Shqipërin lollo edhe ndërkombëtarisht me ato tornita televizive në për media të rëndësishme ndërkombëtare, si që normal ishte e pajme në Rusin dhe mes të Europës mund bust me zveut, ishte një vatër kancerogene si ajo që ishte të sot, lollo e zverë të faktikisht, edhe betjet që janë aty janë në fazin kapsulimi, dhe nga kjo flagë madhe, ne ndërtojmë një zemër të madhe të gjendur të qytetit. Besoj që afatet do të pavarësohen.
para se ndërmbajnë, dhe ishte për ndërë si me në një qeshojë të gjithë në frive të në bërë një hapje. Me gjitha të... A jë si një. E, me gjitha të, i arim pak forca, sepse unë me se shohë këtu punët janë avancuar më së nëndishtë. Dhe në gjithë atrakcionët të të ndërpuar e në një një të kemë gjitha mosat, të mund që këtu në vjava të jetë dëmë njerës, të vinë edhe nga Tirana, të vinë edhe nga Reza Rodu, për cia Karamaj këtu. Se është një super zonë dhe në pas për asyri që këtu, ose të mësat dhe jenë pra pika atrakcioni që të fjetë vënd për të qëndrua, do të vënd për botikin të knik, do të vënd për lojra, do të vënd për revizje, e bënd që një spektakl të një film të transformimit. Sa pemë do të vjen disaj këtu? Po, është një pozicion që ndrohet aty. Ju gjithë kanë gjetur. Ai gjithë këtë çeprim, çeprim, e parë. Mirë, ja po të shikoni se janë sistemet e vaditjes. Është gjithë me sistem vaditjes. Sistem vaditjes. Atje në fund po bëjnë depozitë në madhe kujt, në 380 kub, që të përballoj. Këtu janë bërë dhe puse që marrin kujt për furnizim. Ta është siguruar e gjithë sasi e ujë që duhet dhe për datitin e barit edhe të temë. E këto të shtërën, sot janë shukë të shtërën e qako, dhe bëjnë rëndë plakë. Ja, rëndë të barë të... Të vjetë të barë. Të vjetë të barë. Dhe një fusha të nese. Êshtë kjo të dhe kjo. Dhe tre fusha për që të bërë. Në janë gati, vetëm tani do bërë stresa e fundit, që kjo që hapë koha dhe do të mërën dësim. Brënda, brënda të 15 fusha të kanë të funduar gjithë. Po ka dhe një pisë që të gjithë që... Ka, ka një pisë dhe 2 km gjatë. Që rëtullohet të komplet. Dhe dhe qashe. Kjo forma, si dhe të arkitekt dhe forma e bukurasës dushit, dhe ka imituar të mozaikën e fashën, bukurasës dushit. Dhe ka, 20 bitikletash,
Vëm përhesje dhe vëm për qëndrime në shkolla në gjithë. Super. Dhe shumë një që temët i keni qëndruar, sa i kënë të rritur, a kërë. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Si dhe punë marë, përëndër, si dhe punë marë.